Shkëmë të ditani, zonë e zotrin, në dita jonë, duke filluar me motin, i rëndësishëm çdo mëngjes për të nisur ditën. Ishte pak e çuditshëm, sepse pritëshe, jo, Tanja na tha që do të jetë një kohë e mirë, pra një mot i mirë. Edhe ti prisit mos dëgjoje tingujt. Kur dola sot mëngjes ishte një i pak shik, mshi i çuditshëm, që ai prishte pak plane. Tanja sa po ndo. Jo, as i plan nuk ka prishur. Aq ishte shiu. Aq ishte, pra do të jetë ditë me diell sot. Çfarë parashikohet? Patjetër që do të ketë kryesisht kthjellime sot, ngjatë të sonte në mbrëmje presim sërish të rikthehen në rreshjet vetëm në skajin verior dhe nesër rreshje në pjesën më të madhe të vendit, në fakt. Megjithatë, për detajet Blendi dhe Ulona gjatë ditës së sotme, presim kryesisht kthjellime, mëngjesi ka qenë relativisht i ftohtë në zonat perëndimore, por shumë i ftohtë në zonat malore. Kemi ngritja në mëngjes mbi 300 metra lartësi nga niveli i ditit, kjo bëhet fjalë deri rreth orës 8-9 të mëngjesit. Temperaturat nga -3 në 14 gradë Celsius, era fatmirësisht sot është e lehtë në tokë dhe deri mesatare në det, pra dallëzimi do të jetë i ulët në brigjet detare dhe jo më shumë se sa 3 ballë në det të hapur, aty ku ka qenë problematika më e madhe gjatë 2-3 ditëve të fundit. Për sa i përket orëve të paraditës së sotme, kemi kryesisht kthjellime në zonat jugore, ndërsa kemi kthjellime dhe vranësira të dukshme në pjesën më të madhe të Shqipërisë, pra veriu dhe qendra janë me kthjellime dhe me vranësira të shpeshta. Megjithatë, rreshjet e orëve të para të ditës kanë qenë kryesisht të fokusuara në në hapësira detare dhe shumë pak në brendësi të territorit. Kanë qenë rreshje krejt të përkohshme dhe kalimtare. Pjesa më e madhe e paradites vijon me kthjellime dhe vranësira kalimtare në të gjithë territorin shqiptar. Termometri gjatë mëngjesit nuk ka pasur ndryshime shumë të mëdha, ka vetëm një rënje të lehtë të temperaturave kryesisht në skajin veri lindor dhe atë juglindor, mbetet minimumi rreth -3 gradë Celsius. Kemi zona të veçanta ku termometri zbret më poshtë sa -3-shi, ndërsa në shtrirën perëndimore nga 2 në 8 apo 9 gradë Celsius. Orët e mesditës vijon me kthjellime dhe me vranësira kalimtare kryesisht në veri dhe në zonat qendrore, jugu mbetet në mbizotrimin e motit të kthjellët. Vonë në mbrëmje kemi fuqizim të vranësirave në veri perëndim, aty ku rikthehen sonte vonë mbrëmje edhe rreshjet e shiut, kryesisht të shi në fakt, por dëbor në malësinë mbi Shkodrën dhe në skajin verior të territorit shqiptar. Temperaturat e mesditës së sotme shënojnë një rritje me të paktën 3 gradë. Ngjitet maksimumi mbi 7 gradë Celsius në zonat malore, pra nga 7 në 9 gradë presim sot në zonat malore, ndërsa në shtrirën perëndimore termometri i mesditës së sotme luatet nga 10 në 13, megjithatë kemi disa zona ku termometri ngjitet shumë pranë 15 gradëve. Cilat janë tendencat e motit për 3 ditët në vim, ashtu si kundër e thamë që sonte në mbrëmje rikthehen rreshjet në skajin verior, ndërsa gjatë ditës së njëjtë kemi kryesisht në veri, në skajin verior, në veri dhe skajin jugor, ndërsa zona qendrore rreshje të izoluara. Dita e premte sjell rreshje në të gjithë territorin shqiptar, e shtuna mot kryesisht i kthjellët, por i ftohtë. Gjatë ditës së njëjtë dhe të premte kemi rritje të temperaturave gjatë së njëjtës, më ndihshme të premte, pra ngjitemi në 18-19 gradë Celsius gjatë orëve të mesditës së të premtes, megjithëse do kemi prezencë të vranësirave dhe të rreshjeve, kjo për shkak të qarkullimit të masave ajrore që në ditën e sotme qarkullimi i masave ajrore është jugor, vijon jugor të njëjtë dhe të premte, gjë cila sjell dhe rreshje të shiut në territor, ndërsa vonë pas ditën e së premtes kemi sërish ndërrim të qarkullimit masave ajrore, rikthehen masat ajrore veri lindore dhe veriore, gjë e cila do të shoqërohet me një rënje të theksuar të temperaturave. Ky është informacioni i motit. Pra sot kryesisht kthjellime dhe vranësira, por jo rreshje në territor, mëngjesi vijon të jetë i freskët deri rreth orës 9-10 Blendi dhe Ulona dhe më pas do ta ndijmë rritjen e temperaturave krahasuar me një ditë më parë. Gjatë orëve të mesditës presim 13 apo 13 deri në 15 gradë Celsius maksimumi ditës së sotme në rang territori. Dakord, mirë atëherë. Do të kemi pa çadra. Pa çadra, mirë. Pak të sot, se shohim që gjatë gjithë javës do të na duhen. Faleminderit Tanja, shihemi pas 30 minutash me motin në rajon.